Mësojmë fëmijëve matematikën edhe nëpërmjet teksteve hyjnore. Ushtrimi i parë. Zoti i madhëruar thot në Kur'an: Ata që shpenzojnë pasurinë vet në rrugë të Allahut, i shëmbëllejnë atij që mbjell një kokër, nga e cila dalin 7 kallinj, ku secili kallinj ka nga 100 kokra. Allahu ja shton shpërblimin edhe më tepër kujt të dëshiroj. Allahu është mirëbërës, i madh dhe i gjithdijshëm. Pyetja është: Fëmi, sa kokra mbin nga kokra e parë? Përgjigja është: 7 herë 100 e barabart me 700 kokra. La, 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 la.